Kodi i punës i cili përcakton të drejta për edhe detyrimet si te punëdhënësi për edhe tek punëmarrësit, nuk duket se njihet sa duhet nga këta të fundit. Qytetarët e Elbasanës thonë se punëdhënësi nuk e zbaton kodin e punës, ndërsa mosnjoja rëndon mbi të dy palët. Të pushojnë në njërë demonstrative pa për të fare kodin e punës dhe ligjin e shtetit. Punëdhënësi se një fare sa është bërë një menaxher dhe i ndërsohet vetëm me përfituar nga vjen e punës që ka vënë drejtori. Marsi diçka lëviz, por akoma nuk është konsoliduar shteti. Ka qenë respektu, po tani nuk po respektohet shumë. Unë Marsi e ka këtu tek ne të paktën, nuk është që kollajt më të marrë në punë. Punot i lufto, për do merë dhe me kramarge, me ansore, që luhu dhe qikë shu poshtë. Sa do që fitet që të kemi në regullësi, për nuk mbahat e jo, sepse ka ndërhyrje shumë. Unë mendoj që shumë njerës flasin në parim për kodin e punës dhe nuk e lidhin konkretisht me element të veçantë të kodit të punës. Vetëm pak ditë më parë punojnësit e hidrocentralit të Banjës protestuan pasi firma nuk u paguan të atyre orët shtesë pas orarit zyrtar të punës. Nuk mund të themi se firma kontraktuese nuk një ligjet shqiptare, por mungese vëmendjes nga instancës shtetërore qonë në mos batimin e ligjeve.